Na jemi jashtë procesit zgjedhor, jashtë raportimit për procesin zgjedhor, Istogu sot po përjeton një dit të rënd, pasi që një tragedi ka ndodhur në këtë qytet. Një person ka ndëruar jetë pasi është shembur muri afër mullirit në fshatin Vrell të Istogut. Viktima ishte në të 60-at e ti, me inicialet FFD, i cili kishte ardhur, si pas informacioneve që kemi marrë, kishte ardhur për të bluajtur drithrin në tek mullirim. Dhe për më shumë detaje, ne kemi një bashkëshatar të ti, dhe ai është Avni Bicaj, për shëndetje, së pari faleminderit për kohën. Si ka ndodha, mund të na jep një informacion? Po sot rreth orës 9 të mëngjesit ka ndodhur një tragedi shembje muri këtu, ku si tragedi ka ndruar jetë personi pas 10 demaj në rreth moshës 60 vjeçar. Si ishte gjendja e tij, erdhën më një herë ta merrnin? Po, erdhën policia. A mbëriti gjallë në spital? Apo ku ndroi jetë? Policia ka ardhur në vendin e gjallës në momentin më parë. Atëherë ka ardhur ambulanca për ta marrë këtë kufumën, po si shrihet aty është me shenja jetë. Ai personi ka ndruar jetë në spital. Pas një kohë na ka orë lajmi si ka vdek. A e keni njohur personalisht? Po, shumë mirë e kemi njohur. Për çka vim të ai për posta të juajti? Po, ai si shrije tu ka prunë misër për të vlu, po e ka në kom vyllër mollini. Ka thirë telefon atë pronojë në mollinit, i ka thonë lejt aty kërrocin dhe vim pas një orë me qeli. Atëherë, ndë një detaj më shumë rreth kësaj ngjarje të trisht? Po si detaj këtu si shihet është edhe aty kapela Latina mund të kapela viktimës. Kapela viktimës është ajo. Personi ka pas gjakderdhje në kry, kokë. Në rregull, faleminderit. Mendimin e fshatarëve dhe policisë, po fuam është nxerr këtu.